Me buk e zemër nuk dihet a i priti edhe policët. Për këtë të fundit, bastisën mëngjesin e kësaj të premte, restorantin e Ridvan Muharremit, i cili po dyshohet për keqpërdorim të rezervave shtetërore. Pavarësisht këtyre veprimeve policore, avokati Muharremit u deklarua për media gjatë paraditës se për klientin e tij nuk ka order arrest ende. Klienti deve ka dërguar direkt në prokurori speciale, ku ka me dhe një deklarat, e mandej vendoset se qëfar do tjetë epilogu edhe statusi i tij. Halimi nuk zbuloi se çfarë kanë sekuestruar hetuesit, por tha se morën gjithçka të cilat mendojnë se ju shërbejnë për procedurë nga restoranti dhe banesa. Nuk di ka po vini informatat, që është mram në ora 23:10 minuta, disa persona kanë paralajmërua prezencën e organeve të hetimeve në shtëpinë e Zotit Muharremi. Halimi ka paralajmëruar edhe Padindaj Nude Gjinaj, personit i cili deklaroi publikisht se Ridvan Muharremi i kishte kërkuar të gjente disa dëshmitar të fesë katolike për të dëshmuar kundër ish-presidentit Hashim Thaçi, pranë dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë.